Po do me thirë dikan pa numër, edhe s'po din atje me hi me nalë te menu, Einstellung, setting, shka janë ato tri gjuhë pja tham. Nuk ki nevojë atje me hi hiq, po për një sekond ju kallzoj qysh mundi me thirë pa numër, edhe sa ta thirrni, e thirrni direkt, jeve që ja jepni numrin, ju i del atje pa numër. Ta si shkoni te numrat këtu dhe ja jepni qëto, Tarab ose thurje 31, prap këto thurje, të më thonë qështu ja jopëm, 31 edhe thurja pet. Kur t'ja jepni këto 31, tani ja jepni numrin komplet. Tash, kur t'ja jep numrin, veç e thirë që edhe atje i del me njerë pa numër. Që ku del me njerë pa numër, pse të thirë? Pa numër është. Që tu jem të thirë. Tash to sa herë ta thirrni, do të më dhon gjithë që ato thurje, 31 thurje edhe numrin. Jo me shku tash për zdyt, për shembull, shkoni te aty te thirrjet, ku i keni thirrjet edhe veç me shtyp, se aty ju del i del numri apet. Do të thonë sa herë ta thirr, duhet me bë tarab ose thurje, çysh doni, 31 thurje, edhe prap numrin, prej fillimit. Jo me i atje te thirrjet apet se tani del numri. Mirë meq.